unë mund të thyë rekord kombëtar, qoftë kampionat botëror, qoftë në Olimpiad, qoftë në Diamond League. Mjafto të jetë koha më e shpejtë që një sportist shqiptar ka realizuar në X disiplinë. Janë disa rregulla që nuk i vendos asun, nuk i vendos dot as Federata Shqiptare, por janë rregulla që ne duhet i përmbajmë Federatës Botërore të Atletikës. Dhe sa për kontrollet antidoping, sportisti ka për detyrim të jetë i gatshëm në sekond, në qoftë se i kërkohet, qoftë brenda garës apo jashtë garës, për të kryer pra këto kontrole, që pjesën më të madhe janë të befasishme, sepse sigurisht këto përmban. Në qoftë se sportisti nuk pranon të kryej një kontrol që vendoset, qoftë nga Agjencia Shqiptare Antidopingut, botërore apo europiane, automatikisht pezullohet nga mundësia për të marrë pjesë në për gara, qoftë kombëtare apo ndërkombëtare. Pra këto janë rregulla, nuk është dëshira ime. Mund të ketë kontrole, po nëse ato nuk më marrin, nuk kam unë autoritetin për katës, ti them dua unë të futem, nuk është me dëshirë kjo. Jo, unë të kuptoj shumë qartë. Në mënyrë të befasishme dhe. Pra këtë doja thjesht të shpjegoja. Të takojnë tre shpërblime që nuk i ke marrë për arsyet që citove më lartë. Të lutem, Luiza, mund të më tregosh për cilat vite bëhet fjalë, sa kohë ke që interesohesh për këto tre shpërblime, duke qenë se ka pasur dhe ndryshime ministrore, prandaj dua të jem edhe i qartë se për çfarë periudhash flasim. Bëhet fjalë për periudhën e zonjës Ogirta Manastirliu, të zonjës Evis Kushi, apo të cilës pal, dhe mbi të gjitha çfarë përgjigje ke marrë me animelesh apo në forma zyrtare? Atëherë rekordi i kampionatit balkanik është bërë në vitin 2022, ka qenë Viskushi. Në fakt dua të them që kam pasur një përkraje shumë të madhe. Gjithmonë e kam pasur derën hapur, qoftë për të biseduar për shqetësimet, për problemet, edhe për atë premtimin që unë do të merr jashtë problem për rekordin e kampionatit balkanik. Çfarë të tha atëherë? Më pas atëre, në pritjen që mu bë, qoftë nga ministra, qoftë dhe nga kryeministri, dhe këto janë, domethënë, disa fakte që mund gjenë shumë lehtë, u tha që rekordi i kampionatit balkanik do të shpërblehet, i kampionatit, më falë, europian, do të shpërblehet me 6 milion lekë të vjetra. Ndërkohë, më pas, u tha që këto nuk e përmban të VKM-ja, dhe në fakt, këto nuk e përmban VKM-ja. Nuk e përmban të. Por, kryeministri në praninë time i tha zonjës ministre që këtë duhet ta zgjidhni, sepse VKM-ja përmban shumë gabime, ashtu siç edhe unë i citova më sipër, që nuk më njeh rekordet kombëtare. Por, nuk që e mjaftueshme, pavarësisht se ministra Kushi i nisi procedurat, nuk që e mjaftueshme këtë ndryshim në VKM. Gjithsesi, unë nuk e kam kërkuar, le të themi, kurrë këtë pjesë, pavarësisht premtimeve. Unë thjesht kam kërkuar atë që përmban ligji dhe VKM-ja shqiptare. Flasim thjesht, kryeministri Edi Rama i tha zonjës Evis Kushi në atë kohë, në 2022-shin, VKM-ja ka gabime, kështu që jepini shpërblimin që i takon Luizës për rekordin balkanik. Më eksakt ka qenë kur u dekuruan të gjithë pjesa tjetër e sportistëve në kryeministri, ku ishte prezente edhe ministra Kushi. Unë pak doja thjesht kryeministri t'ja bëja të ditur që ky rekord nuk do të merë, sepse nuk e përmbante VKM-ja, thjesht nga që u bë si premtim, edhe thjesht ai të ishte ndjeni, për vetëm kaq. Nuk është se kam insistuar. Kur ja komunikove këtë? Thiri zonjën ministre dhe ja tha që Luizas i takon, ka bërë histori me atë që ka bërë, nuk e ka bërë si sportistë shqiptare, dhe sigurisht që kjo në fakt nuk besoj se do të ndodhi më edhe nga unë, për edhe nga si sportistë shqiptare, ka që një rekord historik që për karierën time sportive, nuk është menduar për fshijet në VKM dhe unë nuk kanë që përboj. Unë dola dhe kampione në lërat olimpike europiane, nuk përmban shpërblim. Këtu më qëndrot tani. Dhe për këtë në fakt nuk kanë kërkuar kur, për aq kohë sa nuk e përmban. Ato e kanë menduar që kjo medalje nuk meriton shpërblehet, nuk po kërkoj. Unë thjesht po kërkoj ato që mua më takon me ligj. Kur në jetën time nuk kam kërkuar asgjë që nuk më takon. Unë dua dhe të citoj që pjesën më të madhe të shpërblimeve, unë mundohem fort të krye këto training kampet për të qenë kjo sportiste e këti niveli që jam.